Kështu s'un folish mos ke si ndjeni më fort. Pas ka rrugica tjetër. A di se si ndjeni më fort? Ha? A di se un po shtohem dal në portale krejt. Kam pushtu këtë portale ti u shifsha gratë motra. Si portale? Në portal kam dal në Instagramin, Facebookin, pill, mande sulle. Tu fol me. Po di. Tu fol me. Kështu s'un folish mos ke si ndjeni më fort. Pas ka rrugica tjetër. A di se si ndjeni më fort? Ha? A di se un po shtohem dal në portale krejt. Kam pushtu këtë portale ti u shifsha gratë motra. Si portale? Në portal kam dal në Instagramin, Facebookin, pill, mande sulle. Tu fol me. Po di. Tu fol